Qytetarë të Republikës së Kosovës, drenicakët e mi, ju lutna merrni 2 minuta kohë edhe ndëgjoni qët rrëfim të sinqert edhe tipik serioz. Gjatë luftës isha me një prej ushtarëve, e kam edhe të afërm, edhe na ra me flajt me njerin nga komandantët, cilin unë e urrej, fort e urrej. Edhe duke qëndruar, duke flajtur me një udë, i shifsha as se marrke gjumi këto, as këto. Veç u rrotullojshin. Ky jemi, po më thot, tha, moja, tha, në cevë, tha se ky o tradhtar. Shka? Qu, thash. Kena marrë armatimin e kena ecë 2 orë dhe jena orë, ku dojshëm mu rahatu. Do me jav kallzu një rast, në rast se s'është e vërtet, unë i përgjigjna edhe qytetarëve, edhe çdo kujna edhe kurrë mo me politikë s'merrna. Javën e kalume, Sami Lushtoki ja ka organizu një krim, një rrahje Bedri Hamzës, se ky kështu e ka stilin e Serbisë e lunë, stilin e Milan Radojčićit. E ka morë Bedri Hamzën, e ka mashtru, knena ja ka kurthu me Nuradin Lushtokin e me këta afine vet, edhe e ka qu në zyre. Kur e ka qu në zyre, javën e kalume o kjo, kur e ka qu në zyre, jenë hinë fjalusje, e ka shti. E ja ka pështjell shuplak Nuradin Lushtoki, Bedri Hamzës në birë të gojës. Ky tani ka ndërhy si plak i udës, si plak i PDK-s, me kallzu se ky është unifikus, ky nuk don me shkatru PDK-n, ky është këtu për ta mbirkqyr, për ta mirëmbajt, dikan kush don mi prish PDK-n. Edhe ka ndoshtë edhe me hap rast, po kjo ka edhe policin, milicin, jo policin, po milicin e ka ndorë komandantin e stacionit policor në Skënderaj, edhe nuk e kanë qu ma gat, e ka ndërhy Sami Lushtoki, e ka qetësu bajagi situatën, tanshi, e ka rahatu situatën, mos më prish PDK-ja. Une nuk ka gjo, si nuk e di krimet e tina. E përpaja dit armikut krimet, përpaja dit armikut strategjin, nuk mund e lufton, nuk mund e shkatërron. E kështu që ka me ku gjithmonë i sinqert me qytetar, kush do qoftaj, cili do qoftaj, që është kundër popullit tem, edhe kryen krime do ta luftoj. Tjetra është tanshi Bedri Hamza se është i lig, është i biri të bashit, është i lig, njeri shumë i dëpt. Qa ka bo, u met shok me Sami Lushtokun. Tash, e Sami Lushtoki përmes ti krimit të rrej Bedri Hamzën, e ka fut në kontrol PDK-n, edhe ata tjerët që kanë ngel në PDK, tash ja kanë friken se thot pas ka njerëz kë, pas ka njerëz që ku kanë rrej Bedri Hamzën, ky ka ndërhy e ka stopu një konflikt. Bedri Hamzën nuk ka lajmi rrej, se është njeri intelektual, është njeri një familje e dyshimta e komizën në kapuq, po dile rrehe Sokol Halilin, dile nxani ja unë Sokol Halilit, ja ke nxoj herë, po për pak ke pështu, vetë zitë e thonit ka mungu. E kështu që mos e duar trokit një Bedri Hamzën, se është Sahan El Pirs, është komplet nën kontrolin e Sami Lushtokut, me rrohjen si ja kanë bon në zyrën e komunës të Skënderajt, javën e kalume e ka fut në kontrol komplet, se kështu kë e ka mojt edhe qeverin Thaçi, edhe qeveri tjera. A Thaçi s'ka guxu fort me ja qorë tina se ka dit në mrena PDK-s veç një njeri o si s'nin për to. Po për fat ketë së këtu, e për këta, unë e kum dalë edhe kërkoj votën e ju, për kryeministër edhe për deputet. Do me thonë, në rast se mi votoni deputet e mi, cilë do t'i fus në radhë, edhe rast se më votoni mu për kryeministër, kriminal nuk do të ketë parlament mo. As terrorist, as vras, ato do të merren vendime të guximshme. Ato do të sundon ligji, rendi, kushtetuta, jo miqësia, jo sebepia, jo daja, jo tezja, jo nipi. Po ato do të zbatohet ligji komplet. Kur do që doni ju, Çdo qytetar është i lirë, unë ja faktoj se cilën ditë e kanë rreh Bedri Hamzën Nuradin Lushtoki dhe Sami Lushtoki, e kanë çu tradhtisht, e kanë fut në zyre, kinse m'u marrë vesh dhe ja kanë kallë shuplakë në birë të veshit. Kur doni ja vërtetoj, ju e dini se unë nuk shpifi, as nuk rrej, e për këtë arsye e shifsha Sami Lushtoki u sillte në PDK atë ditë si car, e kontrollonte PDK-në edhe donte me tregu se unë jam këtu. Jo, qytetarët e Skënderajt e kanë tregu ma s'miri. Ky i ka marrë 11.000 vota. Me gjitha krimet që i ka bon, me gjithë terrorin, me polici, me mësimdhanës, me arsim, me shëndetësi, i ka marrë 11.000 vota. Unë e kom marrë sa Vetëvendosja. 2.000 vota ata, 2.000 na. Do me thonë gati 50-50 jena. Gati 50% mu bo unë edhe lideri i famshëm Hysni Mehona, mu bo na dy, na gati sa PDK-ja në Skënderaj kena vota. Kështu që zgjedhjet e ardhshme, unë do t'i mposhti të dytë, edhe Mehonën, edhe Mjekërcapin. Po, po kam qef në parlament me hi atje, e me ju tregu dëve çiftit atij si thojke s'um njeh mu se dikush jam, edhe atij si bërtitka atje pej funi, atij të bërthomave, me ju tregu se ti e ki miq udbashin, ti je mik i filonit, i filan shkaf, kumar i filan shkaf. E, po ju garantoj qytetarët e Republikës Kosovës, se asnjë qytetar i Republikës Kosovës nuk është ma i gatshëm mu sakrifiku se unë për venin tonë, për një të mirë tonën, për një liri, për një demokraci, për një veprim qytetar, për një qytetar, qytetarim të shkollum, të edukum, jo të imponum, jo të kërcënum, jo të shantazhum. Unë i shoh krimineli Sami Lushtaku, i përcjell i lën disa hanel pirsa, me përcjell se kush rrin me Sokol Halilin e kush pin kafe me Sokol Halilin. Nuk mun i kontrollon ti, o Sami Lushtaku, s'un e kontrollon kërkan. Kofsh burrë, o kriminel, dilun përballë. Po jo ti nxesht. Kofsh burrë, dil nxama udhën. Dil qysh ma ke nxu ni herë. Po jo më mbo keq mas shpine e prapavija se ti s'e ki asnjë si ja ngre gishtin. Unë nja 30 i kam mas pakti. Edhe jam vetë. E kështu që ka me ardhë koha kur ka me të lidhë, ka me ardhë koha kur ka me të çu në burgin e Dyzit, se krimet që i ke bon ti, krimineli yt, Haxhi Bejta, i cili ka, pa, ka bashkëpunu me Milan Radojçiqin, sot ka hop, po të hop market midis Skënderaj. Ja ka dhonë vllavi yt Ukshin Lushtaku. E kështu që krimet e tua, terrorin tanë, Uzurpimin, dhunimin, hajnit, krejt ki me i pagu njo ka njo, se hyqymeti vanon, po nuk harron. E ti, sa të mujsh bënum keq, mas shpine po unë kam me ta bo publikisht. Çdo herë publikisht e ki, se ti je kriminel, ti je shtin aton, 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 po te unë t'u ka lagë baruti. E, kur t'i çojsh durt përpjetë, të gjujsh peshkirin, dorëzohesh unë e s'të mo. Po derisa m'ba ti krime, derisa ti ba plane, mas shpine, mu do të kish kështu përballë. Publikisht, si me dëgju çdo qytetar, se ti ke nej pak në burg Dyzit, po ishe kanë pas mos sikur mi, sikur mi i mitur, i mitur mill. Se je mësu përpara të morë qafë polic, të morë qafë gardian, të nejnë të shku atje bajagijin Dobro në burg, merr gardian me veti, shkon në spital atje, le gardian te dera, ik, suspendo gardiant, le familje pa bukë. Qashtu i ke morë edhe policin me veti, i ke çu atje të kanë ru, s'di sa polic, s'ke nej as në qeli të burgit, je të shku në spital, je ik prej spitali, i ke qitë polic prej pune. Ti asnjëherë s'e ke bu një punë të ndershme. E Bedri Hamza dilte të jep këty lavdata. Se ke nuk ka bo asnjë krim Sami Lushtaki. Po si ja keni dhejtë shuplakë, e keni rrejtë në zyre, ai mos guxon me livrit. I biri deli shpionit. Nuk guxon ai, ai ka me të thurë gjithë lavdata. Kështu që çdo herë, çdo plan i yti, ka mu shu te unë. Çdo plan i yti nuk ka me funksionu te unë. Keni bo krime, terror keni bo në qytetarët e Skënderajt zgjedhjen e funit, por tash jena të barabartë. Se të kum hi mrena në komunë, edhe i kam komisionerët e mi tash. Tash kam me t'i mshel krejt, edhe ata mutat e Çerezit atje si i ke qitë tu vjedh vota e tu ngo për ty, janë të filmun, as ata mos kanë me mujt me vjedh, se kam me t'i lëshu dronat, kam me të kontrollu, Mërgim Lushtaki mo, ky elhamdulillahi jyt nuk ka me mujt mo me shku me, me ble vota e me vjedh vota si në Tushil edhe në Vojnik, se kam me t'i lëshu dronat e kam me të kontrollu, s'ki me mujt mo me dalë. As me shku me pagu vota në Vojnik, as me shku me m'i prish votat në Tushil, me ata milicët e tu, cilët s'kanë guxu as rastin me ta hap, ai pis, ai milici plak. Di kojto që ne ka Vojnik, am duk, ka Vojnik im duket, s'ka guxu, or si legen ka thonë s'kam letër me, me hap rastin, polici s'ka letër me hap rastin. Ki shumë krime ti që ke bon, shumë krime ke bon. Është e pamujshme me pshtu ti pa shku në dyz atje për jetë. Atje ki mu plak ti, atje ki me dek. Burg Dyzit ki me dek familjarisht. Me Mërgimin e, me Ukshinin e, me Haxhibetën e, me Fejz Lushtokin e, krejt kini me dek në burgun e Dyzit. Se e kini, e kini shkatru këtë popull. E këta zagarët e tu si ngojnë mas teje, ta mojnë zhogin, isholla nuk më del një përpora se as gjallë një s'jam shaj. Sa, sa do që i, tër, i turr ti, se e ke provu, disa herë e ke provu, me i turr, po unë jam i gatshëm për ty. Sot ta kum kop një. Ish bo si qen n'tunel. E ke shti, sot e ke provu. Po i mushi pantollat, iki, si qen iki. Se unë jam i gatshëm për ty. Fizikisht jam i gatshëm, jo ndryshe se s'na leje ligji, s'na leje kurgjo mo me ko diçka. Po fizikisht jam i gatshëm. Sot e ke provu me një hajn. Si e mon, si zagar, mas veti. Po ta kum çkullov. Ta kum çkullov. Kurrë mo aj, as kryt s'guxon m'i kthy ka hon. Sa herë të provojsh ki me dështu. Ti më, ti, ti më shtin mu mu shpreh, kështu se unë jam kohën e përditshme jam i qetë, jam i respektushëm, jam qytetar i thjeshtë, për qëta s'po du me morë, hala s'po du me morë kurrfarë përgjegjësie. Se munet momenti si e marr përgjegjësinë si asamblist, apo si kryetar, apo si deputet, apo si kryeministër, mo nuk flet Sokol Halili. Mo flasin këshilltarët. Atëherë do të bëhem si zyrtar, po sot për sot jam qytetar i thjeshtë, edhe du me kon i barabartë me qytetarët e thjeshtë. Me ta mbyll, me ta ngjitë, s'ta ngjes. Pra, ti je aj, ku kena flejt me një ven, edhe në luft, e s'të kena besu me flejt bashkë. Ky knena s'e marrke gjumi, as ty knej s'të marrke gjumi, mu ka desh me thonë çu ecum, mi kap armatimin e me ecë. E ai si flet për ty për luftë, të jep lavdata, është i biri shpijunit, Bedri Hamza. Se tonë gjuhën ty kush je. Tonë gjuhën. Me ja bo bam Drenas e me iku ko let. Po me shku mi thy kosharen e me shku në Likofc këtu me i sulmu e në tana ontë, këtu ko zor. Se me ja bo bam e me iku ko let aja. Për luftë s'kam nevoj me folë shumë se lufta është e gjithë neve, lufta është e qytetarëve. Ju e dini fort mirë edhe qetë kur e nishin me na hedhin të orë, dhe ishin me na fut në xhepa. S'du me ja dikush u tute, dikush s'u tute, dikush tutet edhe sot, e? Dikan lufta e kanë shumë për tokë, dikan s'ja kalon hiç. Pra, ju lus drenicakt e mi, mos një mos ngani mas si zagor mas Sami Lushtakit, për një frezë, për një stërpikëse. Moni se as gratë e juve s'ju dojnë, bre, edhe gratë e juve kanë me ja morë inati. Frezat, stërpikëset, krejt këto janë buxheti i komunës, janë pare e taksapaguzve. Qyre midis Skënderajt Haxhibeta tu e maru marketin e vet edhe furnizohet tash prej Radojçiqit atje, prej Mitrovice. Krimineli i cili është i dënu 4 vjet e gjys, edhe ja ka majt prokurorimin edhe Milan Radojçiqit në Leposaviq, edhe Sami Lushtakit në Skënderaj. Çka po pritni? Mos hezitoni. T'i bom bashk kundër këtyne kriminelëve dhe ta çlirojmë Skënderajn se këtu a ke djali Adem Jasharit, a ke djali Hamz Jasharit, a ke Sami Lushtaki, a ke Nuradin Lushtaki, a ke Geci, a ke aj. Këta kanë vjedh bashk, këta s'guxojnë me lëshu njëri tjetrin. Edhe me dasht, s'guxojnë me lëshu njëri tjetrin. Këtu janë 5 mbiemna si e kanë shkatru këtë vend, edhe na duhet bashkarisht. Me votën e lirë, me qytetarë ndershëm, me i kemi ja kthy pasunin komunës, edhe me thonë, jo, jo, s'ta ka lo baba ty me vjedhë këtu. Tonë kem dëshmor, tonë kem të vramë, tonë kena dhonë kontribut, por jo me vjedhë jo, që 25 vite. Për këtë arsye, na do të m'u bo bashkë, jo me pas frikë kërkonin, edhe rrini burrë, rrini pak të gatshëm, shtrëngonu pak, se njasit, kur kërset qilet sakaki, pa marrë parasysh çka është, edhe gjykatësi, edhe prokurori, edhe polici, edhe çdokush, çdokush do të mi ditë, si çdo e, tinzillak, apo çdo veprim tinzor, kushton, pa marrë parasysh edhe baba jem kuft, ka me i kushtu. Përballë që ku jena, para ligjit, kem liftu mi pos këtë liri, mi pos këtë drejtësi, po jo me na sundu kriminelt, po jo me na sundu njerëz cilët janë mercenar, kanë qenë mercenar. Mos u dorëzoni, cili do qoftë që vjen prej qytetarëve dhe del vend temin, unë e përkrahi. Po s'guxoni, s'guxoni se ju ka terrorizu, imagjinone hoxhës nga Pllushina i ka shku, e ka traumatizu vetë Sami Lushtaki. Kushdo që ka folë për to, i ka shku në shpi e ka traumatizu. Edhe mu më ka thonë të vi në shpi. Vallaj, këm hosit në zonë, s'ta ka po leshin më kush të të sjellë sikur me kon shkoj kralevës. Edhe mu më ka thonë të vi në shpi. E ka provu, po s'guxon me ardhë. Mi e dhonë krejt dhe janë, tina kë, para me jetë s'guxon me donë. Po shtrëngonu pak. Se këto kanë rrenë Gjermani, ty durt ja kanë thy. Ky nuk o i fort, se hajni, mashtrusi, dhunusi, shkatrrimi i popullit vetë, nuk o i fort. A ju kujtohet Gaddafi, sa i fort, se ishin është Gaddafi e ka shkoj keme ka 50 pehrija, më tha, thash, po e nxonën e mytën qytetarët me sandale, me këpuca. Se ai hajni, vrasi, dhunusi, Ai nuk ka rezistencë. S'ka forcë. Ai e ka vidh e ik, vidh e ik, vidh e ik. Edhe këtu. Na duhet t'jav nalëm stopin këtyne. T'jav qesëm stopin tak, edhe qytetarët të jetojnë të lirë bre, imagjinone se qytetarët e Skënderajt janë tu jetu njëjtë sikur na qysh u kon veriu i Mitrovicës sa u kon Radojçiqi në veri. Njëjtën presion e kanë. E qet prej pune menjëherë. Një mbikëqyrës i varrezave të masakrave të Izbicës veç si orë ka pi kafe me mu krimineli Sami Lushtaki e ka hjek prej pune. E çka me i thonë këtina? A po më thoni mi thonë hoxha? Si më thoni mi thonë hoxhë, unë i tham. Dhe qytetarë le të më shkruj, le të më thojnë, thuj hoxhë, hoxhë çka me i thonë? Po ju, veç pse vorë ka pi mbikëqyrësi i masakrave të Izbicës. E, një kafe, ky e ka largu prej pune. Edhe varrezat e Izbicës ka dasht me i largu prej atujt, me ia dhonë tenderin dikuj. Bir nënë, thash si jek prej këtu i s'ka. Une, çka do që flas? Rrini shlirë, se unë me profesion jam jurist, fizikisht jam shumë i fort, Psiqikisht jam shumë i fort, rrini shlirë se nuk o bir nëne si e the Sokol Halilin as si e blen. Unë jam tu liftu për juve, për një liri të juve, që mos t'i kem mu këta kriminel në mesin tu. Për që ata, s'kini nevoj as m'u rrëqeth, as m'u frigu, as mi pos frikë. Jo, ky na ka frikë neve, se ky na ka vjedh neve, Ky na ka dhunu neve. Ky na ka bo gjithçka neve. Ky na ka frikë neve. Këto s'e merr gjumi. Se na flajna shlirë, se s'i kena bo kuj kërkuj, kurgjo. Pra, duhet bon bashkë. Unë e kërkoj veç bashkim. Kundër krimineli, cili do qoftë ai? Unë kufsha kriminela, baba jema, ai vllavi jema, tonë të jem kundër kriminelit. Edhe do ta çojmë Drenicën aty ku kena qef. Une jam i juvi, une du me kon veç i juvi. Gajle mos kini rrini shlirë se edhe jo Kosova, po edhe shumë ma larg mu m'njohin, edhe kanë mu m'njoft çdo tentim i tyne ko mu shu. Çdo vepër e tyne kriminele Ko mu sulmu. Afekti jam është gjithë i gatshëm. Une mi sulmu kanë jo, po i gatshëm jam për afekt, për reagime në afekt. E veç juristët e kuptojnë çka do me thonë. Ke fjala afekt. Kështu që bashkarisht, pa hezitime, mos të pushojmë, as një ditë, as një orë, as një minut, por t'i sulmojmë edhe t'i hekum nga Skënderaj kriminel. Cili do qoftë ai? Nuk janë të pastër, kogja shumë nuk janë të pastër. Shumë nuk janë të pastër. Pa marrë parasysh se thirrën familje dëshmorëve, babën dëshmor, vllon dëshmor, ai hero, ky hero, ju. Ata janë ata, na jena na. Edhe unë e kam babën e masakrun, e kam vorrën të naund, me gjallore, anej, knej, edhe i, i mi mbikëqyri, vetë i mbikëqyri. Paguj edhe ndriçimin e varrezave të mia dëshmorëve e paguj vetë. Vetëm e vetëm që krimineli, mercenari, mos me ardhë me mu fotografu ato para varrezave mia, para gjakit tem. Qa ka bo ti, qa ke bo ti me ardhë aty, me t'i po kush musteqet e lata, para varrezave mia. Ik, e kështu që tonë do të më bo pavarur, jo veç unë. Mos me ju dhimt me investu për familjarët t'juvt, për venin e juv, se veni ju e është. E atëherë bohëm na vetvetja. Jo që një kobë njeri që 25 vjet pret me shtisa me lushtakin punë. Pa i që mendun të ja, çka i? Tjetri, një i polacit atje 75 vjet burri plak për një lopë, si ja ka dhonë, kcejke vallzejke paratina dancing. Kcejke thejshe ti shpogën e bajke burri plak, për një lopë si ja ka dhonë sa me lushtaki. Moni bre, moni bre se valloj, valloj kanë me na shoh gratë tona, valloj kanë me na rreh fmijat tonë, valloj kanë me na morri notë edhe familjet tona, pse na me ro kaq poshtë para këtyne hojna. Kjo është edhe e dhimshme. Unë jam i juvi, do të ngelem i juvi, për qëta s'këm dash me morë. Juve falimderit, mi keni dhonë rreth 2000 vota. Po për qëta s'këm dash mu lidhë, me ko asamblist, s'këm dasht, halo, për pa morë naj përgjegjësi të madhe, ku marrë vendime nuk lidhna, du me nej zgjidh. S'këm dasht mu lidhë, se në momentin si t'jam zyrtar, unë e mo nuk flas, veç do të punoj. Do të flasin këshilltarët, do të flasin jurist, do të flasin ekonomist, në jetën e përditshme kam me kon punëtor ashtu si jam nëpër fshatra, ja shiqani, Ticën, Plluzhinën, Likovcin, Açarevën, kam ujë, kam ndriçim, kam tana, veç nga njerëza jam edhe nga investimet e mia personale. Këta kriminel, as orën bre s'ma kanë leju, Njësurin s'ma kanë leju, as i biri Hamzë Jasharit, Bekim Jashari s'ma ka leju, njësurin, ja kum bo gjashtë kërkesa me ndriçu fshatrat e Skënderajt, ku do qofshin s'ma ka leju. Ja kum bo kërkesën me ndriçu kullën e Tahir Mehës atje dej te kulla Tahir Mehës, nuk ma ka leju. Se ky çka të baj ka hije këtina. Këti tjetrit, ky çka të baj ka hije. Po ati si ka pas hije, e për qëta unë ka njëherë po jam i keq, se nuk jam njëstaj. Nuk i amnistoj, kudo që t'jam do t'i sulmoj. Se populli është i... Njerëza popullit o e popullit, toksa e popullit o për popull. Po jo me vjedh ti, jo me mbaru ti ndërtesa. Jo me lëshu ti leje për 20 vjet masanena, me pas drejt me ndërtu kur dush. E këto do t'i stopoj me emër Zotit shpejt.